Do ta propozojnë studentët. Dhe ka një vëkëmadu që thotë, studentët propozojnë tre alternativa, se kush i zgjedh ata i zotë mërvesh, dhe njënga këtë tre alternativa, mund si ishtë në një që kalon nga freshi, do e zgjedhi Ministria Arsimin Bord. Ku ishi mas gjikundi? Ajo që kërkohet është që universitetet të kenë shumicën në bord e administrimit, do të dishme në timin tim. Ata shtatë duhet jenë, dy nga studentët, dy nga pedagogët, një nga ministria, një nga parlamenti, një nga kudion, kontrolit lartë i shteta, gjukata kushtetuse. Doni borde serioze, doni një situatë të kontrolit dhe drejt peshimit famshëm liberal, bëhet këshu. Jo të vendosen satrapët e ministris në përbord e universitetet, si që kemi zotrim këtu, këtë punë bëjë. Satrap zotria. Është zotria është i emruar i qeverisë në një bordë universiteti. Ka qënë, apo si emruar? Do e heqë rama nga puna, sa ka heqë akoma, dhe zotria këtu, që nuk ja ka i zhenë që është universiteti, bënë politika të universitetit. Dhe kjo është vërshduar të kokë. E kuptoni së novë? Tani, ne themi universitarët dhe një sistem kontrol drejt peshimi për menaxhimin e fondeve. Qeveria jo më rjo, qeveria do t'i kapi gjitha vetë. Që do t'kapi pasaj dhe procesin e kontrolit mbi pedagogët. Dhe nuk e do për të shanguar gjën, e do për shantazhuar. Po. Pra qeveria duke e monopolizuar kontrolin tonë, bakon. Unë ty nuk ta them vërtet në pisës se ti je imi. Jo, më falni, Dresa do të shkojmë brava, më fal. Për këtë që ka lindi, ekziston